dëgjojmë boksierin ton shqiptar Erzen Rustemin. Por në këto momente, përsëri, kjo natë është e boksierëve, e artistave, e këngëtarëve, e raperave, e suksesit. Mirë po, kam një musafir special, por kam dëshirë të na vijë me një këngë, ai musafiri special, edhe të na disponojmë pak me një ritëm, sepse deri tash ishim ulur. Do na manejt në kom. Vjen për juve, shikojeni. Hej! Faleminderit shumë, mirë se erdhe. O Milot na disponove në mes, në anë të gjakut. Okej. Në anë të gjakut është ja se ku i kuq. A vi çfarë? Ja se ku ne kuq e kena o gjak Milot. Okej, super. Milot, a e kon në herë Milot? Jam kon Milot. Çka ke bon Milot? Edhe për të parë kur e kam kalu Milotin. Ato rrugët e vjetra, rrugën e Shqipnisë. Po. Se unë musha frymë. Jo, s'ka problem. A dëna me pushu pak? Jo. Jo, s'dëna pushu. Jem të pushu. Unë Milot pak pushu. Milot. Hajde. E kem bërë një gare, s'ta shta kanë e kem ndrua edhe anën e Milot. Qërë që keni gjitë? Big M. Se edhe unë e Big M, tash e anën e ri. Artistik. Dyshime ka Milot? Se? Dyshime e na, ta që se di, ke hyte ujku. A bo, Ke hyte ujku, ka dyshime për të emër. Jo. Se? Se di. Ka thashe theme. Okej. Ka thashe theme. Na sharo vllazën e shqiptarët, jena maraklit thashe themeve. E di. Qa është puna këti Big M? Qa është kjo Big M? Pse tash? Qa po këthejnë të Big M? Në Milot për jetë parë kërë kom pa Milotin, se në vete për Milot në stmes bërës. Unë kom pas kushëri atje që jetojnë në Milot, në Shqipni edhe din, që kom pas atë mallin për Shqipni edhe din që shumë emna ka berat të sarande, emna shumë po, Shkodrane, Shkodre. E më ka në me Milot, musi jamën në ka për qy, po kërë kom pa veni për jetë parë, është pak veni i lanë në anash. Unë s'kom ku gjë me njerëzit që jetojnë aty, po është pak si veni i lanë në anash. Edhe nuk është që u pata një fort mirë me venin aty. Më tash ta kanë drejtë rrugën e ka qarë kollim aty më nëshme blejë, nalin ma blejmë, bëllë një farë ekonomie. Nalë dhe atë të kioskat? Qa aty? Qa blejnë aty? Aty blejnë ballona, banane, gjithë shka ka. Ullë ja blejnë, e ki pa ku tjetë e ujë? Fish, po. Qa s'ka aty? Ku kësejmë pe koncerteve, ose pe pushimeve, furnizohëm aty. Po pjesë diçka që ne na mund. A ti lon më lirë pak Milot me qenë se e ke emrin e qytetit aty? Është një bashkë një kiosk e ka emrin Milot. Milot. Zakonisht nëse nuk janë jeta e bërë reklama ta dish. Milot. Os du gjo përveç një kovullë kur të vjet. A benzi, a çan gjyre. Okej. Tash kthejmë te emri. Na si grup kemi identifiku me emnën grupi fillimisht, edhe mas nej edhe me emna individual personal. Po mirë ishte, edhe na e gjëjt, mirë ishte. Mas nej shkurtum nga abonement mën, mas nej janë nisë me punu ndamas, jo më ndas, se këta e këm përmen edhe shumë vene, nështë edhe ke bo plan me diskutu këtë punë në ndamjes, ose diçka. Na nuk kemi nda, po kemi kriju 2 emna me emna grupit. Po që do më thonë kjo? Kjo dhe me thonë që me mu identifiku një persona. Me mu identifiku një persona. Me mu identifiku edhe në Sarand, edhe në Mitrovic. Shumë dakord jam në ty, po kur e keni njës karrierën bashkë me Gencin, a keni thonë që ne do vazhdojmë bashkë edhe s'do ndajmë asnjëherë? S'është që e kemi thonë, s'është që e kemi bu kështu si ade një anë tjetër mja zgadore, në thonë në kurs kemi me... S'është që e kemi thonë, veç që kemi njës diçka. Me këthy në atë kohën kur e kemi njës, i ka 20 vjetë mrapa. E me moshën 14-15 vjetë, se ta shme bojmë lidhë dhe dime dhe sa vjetë i kemi. Nëse ke për moshë, kësë është fort problem. Mo, pëndzerë kalkulatorin? Okej, ta shme thudë. Faleminderit. Okej, shumë fanë. Oshtë një gjithë shumë i bërë. A jam mikë prit? Shumë. Sinqerisht. Se unë garantë është të vizlu si qaj... Dhe se në edicione tira kusin montaj, nëse kusin montaj shqit. Ja, kjo është shumë naturale. Shumë naturale është këse. Gjithë kur gjërësitet. Normal. Si do mas kur do mu... Si do mas kur vinë të unë gjërësiten krejt. Për aty, Po, Milot në knaqë, në disponohë me atë kongën tonë, por kam dëshirë me të pytë, qëfar do të thotë muzika për ty
Milot se do kalojnë pak edhe jetë nda më vonë. Okej. Inshallah si në nda, po dëna me ditë se janë të mpritë shumë, thashe të me gji, dojnë me ditë. A dojnë me ditë? Janë të mpritë për shtëpia, dojnë me ditë. Atëherë, që do të thotë muzika se shofë që e këndon me shumë pasion? Qa të thot muzika si koncept, apo qa të thot unë në raport me muzikën? Unë në raport me muzikën si çdo fëmijë në rritje sipër edhe stilin e jetesës e përcakton bazë të një shambull. Edhe unë në atë kohë bashkë me Gencën e kem identifikuar nëpërmjet muzikës, kësaj lloj muzike, rrymës atëhershme, që kemi pas goxha probleme me depërtu, tash është bërë një fal lloj trendi i popi në Kosovë, Shqipëni, që thane i katrojë shqiptare është ma diçka që tem që s'diskutohet, është në top edhe shumë mirë. Po më flas na jemi nis me bu me kthesh në adoleshencë ose muzika, ose filmi, ose diçka të kapë edhe ty të orienton, edhe në dukje, edhe në veshje, edhe në menime. Neve, tash për klasë në grupë, po tash personalisht, më ka orientu qaja, në Kosovë jemi kanë dhënë mas kulturës amerikane, nështë ta për patriotizëm, nështë ta për nuk e di, nështë ta në Shqipëni është tjetër kulturë, është ma shumë të kulturat evropiane. Edhe qaja nga ka lidhë me filmin, me muzikën, me hip-hopin, edhe me ndjeq ato, edhe me mundu me bosh qep. Me mundu me bosh qep. Reperat e parë që i keni ngu në qatë kohë? Reperat e parë që kemi ngu qatë kohë, NWA, është një, po, është klika e madhe, tash është bërë filmi për ta, është Eazy, Dreja, Stumpe, Ice Cube, West Coast. West Coast, ma shumë jemi kanë të influencum prej West Coastit në të ku. Po ka pas shumë artista. Se kënoni më mirë se të Shqipërisë ju të Kosovës? Rap fjallë. Edhe popullore, muzikën përgjithësi e keni më të mirë se sa Shqipëria? Jo, unë e bëj dallime sepse atje ka... S'kemi raper në Shqipërinë? Po, ka. Nuk ka raper? Jo, raper sigur, jo, i sekund, ja, ta që t'jemi realista. Nejse, kemi Noizin, kënon. Përveç Noizit, s'ma mërë me jeshtë në Shqipëri, ka raper tjetër. Ka. Are, ka sa dush. Ka, jo, a di çka po du me thonë? Ka sa dush, po flasë... Ta ka zë arsyen. Flasë që vinë me këndu diaspor, me i kërku diskotekat. Okej. Në Shqipëni, ose në përgjithësi, jo vetë Shqipëni, Maqedoni, ka stile ndryshme, vrejen, identifikohen se s'munëshme, s'munështi me dalë kështu. Mrapa te janë edhe një histori, e kini një prapavit të asaj që e ardhe, që aty edhe je pjekë si artist, ose që ato që e në muzikë, në diçka tjetër. E para është e gjua, të slengu. Po, se në Shqipëri nuk del repi mirë, qa bere si kalove mire vlajë, që është si elementi parë, është që gjua na e folim ma sleng, na nuk e folim, për shumë sleng ka dhe në Kosovës. Kuptoj. Kush është raperi jot më i mirë i preferuar shqiptar, përveç Gencit edhe Milotit? Unë, jo që nuk du me bo ndasi me thëmë pse qysh tek, po unë e shoh ndryshe, ndallimin asaj. Se unë e shoh që se cili prej këtëmve, ose ata që më kanë ma herët, i kam pas ato, na thëmë 5 minutë që në artë. Se cili vjena e 5 minuta kur, ata kalzojnë vetën. Po shogojmë ti, në makinë tonë dhe dikone një gjënë, unë s'në gjëri kom që s'në pëlqen. Pret, tash, qka menan, sa është kush është ma i kompletumi, ose me elemente që duhet me pas për shumë mbrana kongës, unë e mënej që është dhe një shok i unë i vjetër, po nuk është veç për shok, po mënej që ka kapacitet është festimi Lyrical Sun. Lyrical Sun, që këndon me Kreshën. Po, që është me Pinta me Kreshën, ajo është... Edhe a i mbëlqen, sinqerisht mbëlqen. Ajo është, une na jemi rritë në varforme bashkë dhe e di sa ka kapacitetin, ajo që ka na ngojmë bitina, ngojmë në shtas 30-40% që ka kapacitet. Absolutisht. Kemi arru diçka, e kemi DJ-in këtu. E ke DJ-in tonë këtu? Si që DJ? O DJ Astro. Astro! Mane afer se kam punë me Milotin. DJ Astro, mirë se erdhe në Punë Shqip Show. Ju jeni DJ personal i jetënën? Oficial? Jo, në fakt, për në Kosovë e kanë DJ Dark. A tje për Zvicër? Për Zvicër. Unë për Zvicër jam e këta, edhe me një farë mënyre përveç që jemi shok, përveç që jemi muzikanta, po mendoj DJ edhe këngëtar, ne jemi edhe shok edhe kështu në jetën private. Jeni shok në jetën private. Do më thonë, këngëtarët, a e zgjedhin DJ-n pra që se ka DJ plot, apo jo?
Gjyqyr zotit. DJ më i mirë, Astro, për mua është DJ Jazz, ja ku kam, për mua. Për mua është DJ Jazz. Respekt. Shumë diçka. Po nuk lëshej biga për veten, është modest, nuk e kam një madhe. Jazz di mirë kë. Por desha me ditë, këngëtarët a i zgjedhin DJ-t pra që ju shkojnë për shtatë, ju kombinojnë apo si shkojnë ke punë? A ja u din stilin këtyre kur këndojnë? Sigurisht. Ja u din pra. Jo vetë çka këndojnë, po çka ngojnë vetë që e pyetëm më herët për këngë. Atëherë do të pyes pak më vonë edhe ty për këtë pjesë. Do të pyes pak më vonë edhe ty për këtë. Milot, përveç Lori Kallson, kush ishte tjetri preferumi joti shqiptar? Unë thash që është më i kompletuar. Genci është i kompletuar si artist edhe me background, me shkrim edhe me anën e prodhimit muzikës, se do është me dalë në term. Është edhe kompozitor pra. Kompozon muzikë. Po, kompozitor. Ti përveç këndimit, çfarë bën tjetër me muzikën? Edhe unë shkruaj pjesët e mia, po, pjesët e mia, edhe kohët fundit jam të marrë edhe me producim të këngë, prodhim të këngëve, po jo direkt në anën teknike, po me ditë çka duhet me pas një këngë, thot si producent final i produktit një këngës. Reperi Greta Koçi dhe Eni Koçi, atë pëlqejnë? Reperi Greta Koçi dhe tash në shmëdhane reperat, ato s'janë repere. Ato janë këngëtare. Këngëtare Greta dhe Eni. Po. Cilat pëlqen më shumë? Qa kemi pas rasti me ngu ma shumë është Gretën, se është me një kohë ma gjatë në skenë. Po, ato më që e kanë një nivelve që ndryshojnë në stilet që ato i bojnë. Konga me Gencin, cila është ma e mija, Enit apo e Gretës? Kjo e fundit. Kjo e fundit me Enin, a? Me Enin. E pse Bikem si futur dhe ti në grupë, me shenë si i në grupë me Gencin? Nësë jam futur në këtë projekt. Në projektin edhe të parin edhe të dytin? Pa, e di qysh, na kemi do këto viti fundit, 2017, 2017 kemi bo një farë planit që me punu në damas si dy artista që përmena në fillim. Po pse me qenë se ju punojnë në damas, po nuk është se ju të që ato pare i bashkën i bashkë në fund kur t'i fitoni? Jo. Se cili i marri për vete? Po pse të dy jo bashkë, pse dhe jeni ndabra, pse s'punon i bashkë, se cili pare të vete, apo bashkë, prapë se prapë? Se mund da dy shokë, ta shi mas 20 viteve, njoni me shku në saran tjetër. Auksim të temi janë damjes, prapa. Po, pse mund da, se po më dhimë se shi, kam respekt për juve sigur. Sinqerisht, edhe për ju dhe për Gencin, ju dua shumë si këngëtar, nuk ju në personalisht shumë, por ju dua shumë, po më dhimë zëni pse, ta shi, a janë shkak femrat e bukra këtu, a janë shkak duetet, apo që është problemi? Faktikisht nuk e kësha llogarit si problem. Ideja është që të marrin emën në kuadrët të muzikës, emën artistik, dy persona me në grupit. Pse Genci me dy femra bomb edhe ti me Genën? Pse, qa për do këtë Gen aty? Gena është një këngëtar jam i preferum të muzikës vetë. Gena përshëndes vllai dashur. Problemi, jo pse se ti je këngëtar shumë i mirë, dëbetohem, po pse s'ka gjetur ky një femër sikur Genci për shembull, a ke parasysh? Ka koha kur me bo një duet. Hala nuk është caktu kush mund me kam, po... Me Florianin e ke po? Me Florianin. Pse jo me një femër? Dhe Florianin, po, zdi, a di që është puna, tash po du me qitë në nivel të me kuptu edhe ju. Kure bën emisionin, menon për artista, ose për program, kush ka me kanë. Menon me pas loj shmëri, temave, tjera. Tash neve që është nga dalin, nëse ti kështë pas, gjdo program ka një loj teme, i shdo është një pas njëzë të caktu në atë program. Se s'kështë mujtë me marrë dikon me folë për diçka që s'është i kompetent. Tash neve kur nga del konga si instrumental, si demo, fillimisht, neve na imponon që me pas një zonë mashkulli, me një temë përcaktume, edhe... Edhe një zonë mashkulli? Po një zonë mashkulli, edhe ai mashkull tash, është Oriani, është Gena, është kushdo tjetër. Jo kongë që shumë mirë, shumë pëlqejnë kongë. Po, falenderit. E tash, që e neve nga ka pus që me ranë në dy me radhë, me kanë të mashkëve. Po, e di tash, apo stafat, jam të planifiku me pas dikën me ndru pak ma. Pak ma
Tashi për minatit Gencit bëne pak më kështu ti. Unë e kom pas kështu, E ke pas e kom pas në spot, videoklip me Flerianin, nëse të kujtohet ato flashback, është ka nga Fajn Mala dhe aty kemi diçka, po nuk është këngëtarja, po është figura aty po. Është figura me gjitha... Kështu apo kështu? Me gjitha anë. Nga është ajo vajza? Është e kompletume. Nga është? Nga Kosova, Kosova. Bukur shumë. Aja kompozove ti këngën e kësaj? Jo, ajo nuk ka kënu, ajo është pjesë e klipit. Pyetja ime konkrete, më mirë ndamas apo bashk? Nëse thu për skenën, me nda skenën, na jemi që 20 vjetë bashkë edhe është pak problem më mësu vetë. Jem të evrejt kur po performojmë kërë e fundit. Por a janë prishë raportet mes ju dy apo janë si shkën qenë gjithmonë? Jo mëre, na shumë shpejt për sezon... Na i shket kureshtje, vlasë marumë. Ta është një informat shumë të vleshme për këtë pyetje, është që para fillimit sezonës verës, se na i kemi këto para luftës mas luftës, jo, po para verës dhe mas verës. I kemi një kongë bashkë. Po. Ideja është për një remake, një kongë tonë në vjetër me këthy, nëse realizohet mirë, del në plan, nëse jo, duhet me ideu, ose me menu diçka tjetër, bashkë. Më thonë, ideja është me bo bashkë, me Gencin. Një sekund, ja. Së di cëla pjesë nuk... Jo, një sekund, qesh, shiko, që më të ngonë? Hajde. Në qofë se unë punoj me këtë zotërin aty, edhe ky nesër e merë shkon të emision tjetër për të bërë moderimin, edhe mu së merë, ose në qofë se shkon e jep një intervjist dikun edhe nuk fletë për mu, ose në qofë se bën diçka dhe nuk më gjemë zjena rritë bashkë, mu më met pa katri, pavarësisht unë i thëmë bravo i qofë, tjero i suksese, halallit qofë, bla bla bla, të janë po labra, mbet pa katri në vete. Tani, bashkëpunimi më i mirë se sa ka shku me Genta Ismailin, s'ka pas. Po, në vërtet. Po keni qenë të dy. Po pse o vlla tash mos me botë të dy edhe me Gretën edhe me Erin? A nuk tha Genci hajde? A tha Genci hajde në projekt? Jo, se kemi diskutuar ato kush hajde, është ka një ideja që Genci me bo me Gretën fillimisht, edhe masani është bo plani me bo me Erin. Ti me planin me Gretën? Jeni bashkë në emision. Po. Tash, ju për me po njeni bashkë, për supozojt për njeni bashkë, tash ju për me mujt me mos me lanë këto, kjo vazhdojnë, prapë. Po ju bënin damas, diçka tjetër që juve ju rritë si emra... Jo, shohëm, shiko tash, une këtë Marashin e kam e para shok, e dyta moderojnë bashkë, e treta është që une këtë e kam më shumë për pjesën e tëftuarve të huaj, Zviceranë. Do më thonë, Marashi është tu kur kam Zviceranë, se vinë shpesh Zviceranë, artista dhe intelektual, por tash ju nuk i them do të mos rrisot me mua këtu sepse jam shqiptar. Jo, e kam shok, s'mundëm i thonë Marash t'i shkorri atje sepse sot s'ke punë. E tash pse ju dy e keni... Nuk jetu e pranu këtë idenë tonë. Se do zoti e botë mirë vesh, se se du marrë vesh. Se do e pranu këtë idenë tonë, na po dojmë u rritë si dy emna mrena grupit. Atëherë, a mos ka pare më shumë kështu ndamasa, ti merë pare më shumë, apo të dy bashkë? Në qovë se shkëri të dy bashkë, nështë pare ka më pak. Ka më pak, është normal. Kjo arsye, pra thuj, da gjejmë arsye. Jo, nuk është veç kjo arsye. Duhet me, faktikisht, Genci e ka pas emrin ndamas prej grupit edhe ashtu se ka pas projekte juve që ta shkove të fundit. Ka projekte edhe shumë ma herët. Edhe si producent, edhe si përgjësia e o kanë edhe si frontman, njeri i pari grupit. Edhe mu ma shumë ka dash këtë ndamja një parforme me mu identifiku edhe vetë personalisht. Bravo, atëherë të rejë suksese, ta që ju kuptova, bukur shumë. A keni trashëgimi familjare, Milot, që e këngëtar, apo vetëm ti ke dalë nga familje ju? Jo, nuk kam në shtu dem, baba dem. A ke provuar me gëndu në i zhanër tjetër përveç të rejtë? Ndosh, nështë ta. Ndosh? Shka për shemë ke kënu ndosh, hajtë kalëzëm. Me Selman Kadri? Paj, po, Zhujo Selmanin. Zhujo Selmanin, more ma. Qyshanis. Ua e kur alin djeli more, pendlën hana. Do të me një dhe zhurma e tushit e me kona efekti i banjës e bën pak ma Selman more, jo, zbana manana. Kjo është
kënga që këndon Miloti në dush. Milot, me zemrën si ke punë, me dashurinë. Me dashurinë shumë mirë. Qa do thotë kjo shumë mirë? Që jemi në raport shumë mirë me dashurinë. Je i dashuruar, i martuar, i fejuar, qysh? Po, i martuar edhe me 2 fëmijë. Edhe me 2 fëmijë. I pa që me jetë. Më falë që ta bona pyetje, nusja Milotit përshëndesim. Dhe Gencit janë shumë mira dhe... A ju lidh diçka tjetër me Gencin përveç muzikës? Po. Çka ju lidh tjetër? Na kemi një prejardhje. Prej? Prej pjesës shqiptare të Malizi, na jem prej njëjtit fshat. Hasan Xhekaj? Edhe prej Lvukaj jemi të një fshatit. Jo në emrat Shqipërisë to, mbi emrat Shqipërisë. Na jemi shqiptar të Malizi. Shqipënisë nëse kthehem me fes, Kelmend, do të ku është pjesa e Kelmendit, por jemi të dalëm te kjo pjesa ku është Plava Gusia, ku janë shqiptar të Malizi. Ma konkretisht është fshati Martinaj. Edhe dytë jemi të një fshatit, po që jemi dalë, faktikisht familjet tona janë dalë në Prishtinë, edhe prindim ka linë në Prishtinë. Tash shpipjen që jemi rrëth ma shumë se 60 vjetë në Prishtinë. Po na lidh qajo dhe na jemi pak si ma fundamental në këtë pjesë kur flet për origjinën dhe për këtë pjesën e të kalumës edhe prejardhjen. Na realisht jemi një gjaku prej kështu për ma të lartë. Nuk përzijem as me martesa, as me këto ceremonia. Nuk lejohet pra as me dhona as me marrë me Gencin. Me ata që jemi në fshatit jemi një gjak, jemi një fis. Jeni një gjak dhe jeni një fis. Në kanton Argau, banoj atje, jetojnë Cyri. Po, me qeka cike punt? Mirë. Mirë? Prej zotit mirë se... Për pagun? Pi bëjës me. Se këtu tjetër... Qekat. Muhabeti kryesor, Jo, tjetër pyetje në botë nuk ka... Jo, mirë. Qyre, e mira s'ka fund, edhe e keqe jo, kështu që s'bon më kajt, s'bon më anku. A bon pun tjetër përveç DJ? Po, në fakt, ajo që unë punoj... Fabrik dikun, DJ? Jo, muzikë si bëj. Fabrik, jo muzikë? Jo, asë në fabrik, jo. është krejt e kundër ta e kësaj që jam në vikend, me Milotin, me Gencin rrugëve, ose kështu vetë kur jam në për klabe. Jam, na i thojmë, tram pilot, është e vozis tramvaj në Cyri në qytet. E vozit tramvaj në qytet Cyri? Po. Shimor shi, po u dësh ka një ditë më... mo DJ Astro, hej! U dësh ka një ditë më ardhë me ta boj një vizitë në tramvaj, mërë burë, me boj gjyro? Në gjo, altin nejmë... Me kombo. Absolutisht, jo. Une kam emisionin në shëdia të kara me përcilë që ju rrini gjithë natën kështunëve, sidomos i në të zonë, fakt nuk e kuptoj. Por emisioni jo ne ndjekim këta persona që bëjnë diçka të veçantë në diasporë. Shoferat të autobusave, shoferat të tramvajt, njerëz të mëdhej që punojnë janë të integruar shumë mirë këtu. Jo, ne jemi rrugë gjithë ditën. Na nuk kemi as vikend, as nuk kemi ditë festive që thonë viti i ri, Këshëndela sende. Edhe e kemi kështu me ligj të punës që para ditë jemi në linje të caktuar, mbas ditë kemi një tjetër, kështu që unë jam të nditën rrugëve, mund është liresh ku del Cyrim takon dikun se kiqare, ma po. Bukur shumë. Muzikën aty në tramvaj e lëshën ti apo e lëshën dikush tjetër? Jo, muzikën kam me atë prej atyne që dalin me ndëgjuse edhe me telefon, edhe atë jove që në tramvaj mrenda, po ma keqë është që dalin edhe para tramvajt në përshina, kështu që s'ka rancia vjeni tramvaja jo, me rancia është që dërgoj një SMS edhe... A janë në rrezik tramvajt në Ciri, se une kursin i veç kur vinë. Në gjo, më rashë. Mësë kur në përshina. Shumë rrezik. Jo, ka shumë që na akuzojmë pëse tramvajët e ri janë... Autobusin për shembull në nish, kare në nish, arsye që është elektrik, është gjithë shumë e rrymë. Si të mos këta modelet e reja që janë kështu ma trumbëllak, për këta janë shumë qetë, do më thonë nuk në gjohën të ecë. Edhe është ma keq është që e në vlerësoj njerës shumë, se një tramvaj vinë shumë kohë, tash mos të bëjo në reklam firmës ku punoj, po është përgjithësi shumë me madhe me punu. Ka doke interesant, se unë bëjmë mua besh të frikë për që të punën e Astrës. Për një është një farë, taksirati i kesë, taksirati gjatë, me shkel tramvaj edhe biciklat e na, më ka në qysh atë shumë, se ata kanë rrugën e vetë, ti ke dojtë përbara. Edhe ku gjeti bashkë ty, jo, pa, mo keq është, në fakt unë kam frikë me, kam pas, tash se në problem ma, po edhe tramvaj edhe makinat në një rrugë pak problem është.
Jo pa, ka shumë A ka ndeshje, ndodhin ndeshje probleme? Thuja çdo ditë. Çdo ditë. A ka ndodhur ty Astro me godit në njënin? Falë zote deri tash. Jo, apo ka ndodhur kolegëve të mi që nuk ka pak ditë që ka pas një aksident vdekje prus. Ashtu, e? Po, kemi... Shajse. Ndodh shumë shpesh, kështu që ndodhen me bicikleta që e nënvlerësojnë shumë këmbësort. Also, po zbresim prej tramvajt, tash jemi në tokë. Bikem. E qetë, po, Bigem. Bigem. Nëse vetë pse Bigem, unë 1,90 jam. Big, kështu ju në atë kuptimin unë e mi madhe, i gjatë. Po, i gjatë, i madhe. Sa i gjatë je? 1,90, jo sa ti. Më ndokët. Qopak. Cili është më gjatë? Mos u qasë, i kje shtikla, jeme shtikla, ajde për para këto, të kalzojmë që i kena unë i kam trapshta. Ta ndodhë, ma me. Cili është më gjatë? Bigemi. Po i ka shtikla, jo me shtikla pak shtë që. A i kje ajo? A i na një stoj? Ti du të me ka një... Jo, unë jam 1,88. Jam 1,89. Qashtu, okej, një 2 centim, po t'i fali, e më i gjatë sa. Atëherë, Bikem, një pyetje konkrete. Pse ti je i famshëm, a ke popularitet? Njofin, këndon, je i suksesshëm. Pse i ke vetëm 11,000 followers në Instagram? A mos shiten Instagram edhe tjerë po i blenë? Ka dhe shumë si raste, edhe me Instagram edhe me kjo trendi i klikimeve. Trendi i klikimeve është shumë interesant. Na e kemi majë që atë farë qëllimin, mos me dalë në të blime e to. Unë e kom qëllë Instagramin shumë vonë. E kom pasi të hapëm, me që vëdallon pa u marrë me to, edhe e kom qëllë shumë vonë edhe nuk jom aktiv. Nuk je marrë, nuk je aktiv në Instagram. Nuk jem kanë aktiv në Instagram. Tash e kom fillu. Tash e kom fillu me menagju. Po, me menagju ma mirë, me minajt gati. A ka këngëtarët e stradës që po i blejnë me 200-300.000 followers? Kom dëgju që ka. Ke dëgju që ka? Po, a di qysh, kjo puna e followsave shihet edhe me lajka, shihet edhe me qarkullim. Dhe pse Genti mo pak se sa Genci, për shembull? Se edhe Genci se ka menagju dhe tash vonë. Genci vonë 100.000 tash. Edhe Genci vonë ka nis me kap që trenin e Instagramit. Përbes nuk e di, është një farë botën veti kja. Botën veti. Veç që është kogja, është trendi, du të pasqara dhe du të me ka në më lidhën këtë valë. A mendon se këngëtarët tanë shqiptarë, disa, jo të gjithë, s'pej përmend me emra, ju ka rrit fama deri në Kinë, deri në Arabi, deri anë sepse kur hyn live ju shkruajnë edhe kinezisht, edhe arabisht, edhe krejt komplet ju shkruajnë. Nuk më ndodh, se kjo është e pa limitume. Nëse do këngëtarës, do mos këngëtarëve më një ndodh kjo. Kom dëgju edhe kom pas që ka pas shumë shikueshmëri që apo di në prej vendeve arabe, ose ka bëdi. Prej Arabie me pa këngëtar shqiptar? Tash para me nëvë. Edhe mu... Tash para me nëvë? Tash po dhe para me nëvë. Edhe prej Kine, po edhe kinezë. Ama është shumë e vërtet. Tash, në kësi raste mund me pas përjashtime se mund është me blej klikimet të vendit caktume dhe mund është me të lidhë. Mund garë një mesazh në Facebook, a je interesum me të shtu klikimet në YouTube? A je interesum me të ashit një faqet Instagram? I kam mesazhin, e? Apo. Mirë, po se kam këthu hiq. Edhe na kemi kësi oferta. Ka shumë oferta. Kemi majtë dhe që tash, më dash me thonë dikujtë së është... Sa ka shku një Instagram, ka shku 3.000 euro më duke, 3.000 franga, 3.000 euro një me 200.000 më duke, da? Nuk e di, ide se kam. Veçan që është një fakt interesant se metëm na ju këna mdu juve, qa bot, a e do? Tu jeni, mos i lan vetëm, se... YouTube, se ditëm gjeni këtu. YouTube e ka një mundësi që ti ka zënë klikimet për i kaj e nardhë, shteti. Jo, lagja qëfar fitime që ka për mes YouTube-it? Ta shtregaj. Edhe është bashkë qudi e madhe kur ti në kongë tona, apo vlasë se kongë tjera si këm po, se është, do dhe në bo është login, registrosh, po je pjesë e logarisë, po më nëna me full shqip. Accountit e heka, logarisë se full shqip. Absolutisht. Logarisë në YouTube edhe i shek komplet aty, ka i nardhë si shtete. është që di që ka dëpërtojnë. Tash kjo është puna që na i shojmë. Ti mundesh me pa Instagramin tëmë? Jo Instagramin, YouTubein. Konga që është kliku për shambull, edhe në zakonisht i kemi Kosova, Shqipnia janë dy vendet e para ku klikuën ma shumë, mas në nisin këto vendet tjera. Diaspora, Zvitra, Gjermania. Ti nuk i ki idenë që poshtë në atë listën atje, se tash kongën me miliona, tash
5 klikime, 7 klikime, 10 klikime, 20 klikime. Janë edhe prej Kine. Janë edhe prej Kine, edhe prej Indis. Ja, di nuk ta... O del vjen, kush e di? Lidhet ajo. Nështë ka shqiptar, Ka shqiptar. Do t'jetë Definitivisht është kjo efekti që shqiptar, se nëse unë e këtu e klikoj një sidomos në Zvicër, Zvicrant ju del pa tjetër ata, se është çështja e trendit. Shumë nëse unë e lypi shumë, e lëshoj për shumë kong shqip, në qatë farë frekuence, ose në qatë farë interneti ku jam i ledhë që aty, prapë kam i dalë që aty një suggestion, një shëlla bukur shqipe suggestions, një propozim që ata me kliku për ta pa, po sa miliona ka shku konga më shumë të juaj e klikimeve? Sheki ka shku dikon 1.40 milion. 1.40 milion. Çfarë përfitimesh ka për YouTube-it, Milot? Me 40 milion, sa parë keni fitu? A, do me të kalëzu drejt. Hajde, zamë, kalëzëm. Ato janë direkt kompanisë. Kompania është bikëshyse, jo, une Me cilin kompani? është fjalla, kompania që na e kemi Blackfish Entertainment. Okej. Edhe ato derdhen në budget kompanisë, edhe kompania i ka sektorët e prodhimit të muzikës. Ora, a derdhet gjohë, se mirë është punë? Po, ashtë dalim aty. Sektorët e prodhimit të muzikës, të videos, do në prodhojmë kong, klipe, edhe marketing. Që aty derdhen këto të ardhurat e YouTube-it. Edhe derisa, thashtë një fakt se dhja ka përmanë në kusha e keni ditë si informat. Derisa nuk e ka njoftë Kosovën Google, se Google është e lidhur me YouTube, derisa se ka njoftë si regjion dveçantë si Kosovë, e ka njoftë si pjesë të Evropës, fitimet në YouTube për 1 milion klikime për llogaritë më kanë dikon $3-4.000. Për 1 milion? Për 1 milion klikime. Shumë. Mirë, po kur e ka njoftë që kjo i ka dikon 4-5 vjetë e fundit. Ashtu ullë? Ashtu ullë në 600, që atë dikon si do të ketë në varët, se varët nuk më thonë fix, është qikaq, se ketë në varët prej ka shikort. Cili shteti ka klikimet më shtrejta? Amerika. Sa kushton një klikim i Amerikës? Dhe 10-20-30, si jam sigur, centë është fjalla. Ani pra, ma mirë është me pas sa ma shumë fansa në Gjermani në Zvicër për shembull. Po. Kosova për shembull, prej Kosovës edhe nëse i ki 10 milion klikime prej Kosovës, ti më është shumë pak zero para, shumë pak. Gjysën beresit. Gjysën e ki shkrumi e t'i kthej. Shumë vite bashkët me Gencin edhe me Milotin Astro. Ja dini se cilit? Shumë. A e din çfarë kërkon Genci dhe Miloti kur jeni në muzikë? Me një shikim, apo du të marrë me të folë të veshit? Jas, nuk në ndodhë gati kur me ardhë. Vetë nësë është diqka që ndodhë shumë shpejt, shumë spontan. Mere vesh me shikime, po? Ashtu, a? Si femna. A ja din horoskopin, për shemë? Jo më ras, për vete se di që horoskopi. Se din horoskopin? Nuk besoj në horoskop. As Gencit, as Milotin. Milot, a ja din horoskopin Astros? Jo. Si a din? Bojler. Bojler. Jo mos. A e din ditë linjën e shokut Gencit të Astros? Të Milotit? I kam shumë probleme me data. Arnoft, Facebooku. E kam Facebookun edhe pasaporta që më vyjnë ka njerë për vizat. Ditë linjën s'jau t'i shokve, pra? A e din ditë linjën... Jo, nështë ta... Po t'ja fusë shumë madhës dikur? Jo. E që aty ofër je... Zbote pak ka gjashore. Ti në qarë muj me ndonë që e ka Miloti? Unë jam e di që ku më ru? A, po në qarë muj e ke? Na urohme për kësi punë. Qëfar muaj i vla? Jo, qarë muj, nuk thash që nuk e di. Pra, fërsisht, si ta Mërmenjan, qarë muj ka linë? Si ta Mërmenjan, si simpatik. Hale, si ta Mërmenjan, kur ka linë si përsa? Si simpatik që është. Si simpatik që jam... Ha, regulloj pak flok, ha. Në predë? Oferi maj, bravo, 4 maj. Ja, të lejo. Për dalem prej te 6 muja u që për mirë është. Unë jam futan si Ti mafë, si shok i Milotit edhe i Gencit, Astro, a ja di numrin e këpucës të kamës? Miloti e ka, po se kur jemi shku, herën e fundit, që unë nisëm që e përmendi Miloti për pjesën italiane, unë nisëm pak për Milano dhe unë alëm në Foxtown, në Mendrisio. Shopping në outlet centrum atje edhe. E di që unë edhe Genci nuk ishëm fort probleme për... Këto e plus shpec. Marshallah. Të shvizën dhe që to, e këto tjera tjenë. Jo, këto i kam bashkë, në kuzhinën. E di që unë e Genci nuk ishëm probleme me gjithë puca, se... Qëfar numri e ka këpucën, vla?
45, a 6. 45 a 6. Çfarë numri ka Astro Fucën? Duhet me pas për afërsisht dikun 42-3. Pse ka që i vogël se ky s'është i vogël? Dhe mos më ndra. A e qëllova? Bravo. E kom pas një intervjisë është diçka me grunë tane. Edhe interesant, përqë dosane që i din, një mati është kjo, dosane që i din, qanë gjyri për qamë shambull, shkjo pytja e se, për që ja huqi, e hupu e në komplet në gjyrat, Ka fan gruja që të ndasht? Tani, Ti së mdasht, se me ndasht, mi din sa e mija. Me dal punë sa dush të shpija mrapan. Pola. Dru. A di që për pak se kemi A e din qëfar makine ka shoku jot? Miloti dhe Genci në Kosovë. Gence ka pas... E ka, jo ka pas. Mas e ka ndru, e di që më ka tregu që e ka ndru, qara e ka marrë, nuk e di. Qëfar makine ka Miloti? Miloti e ke Audin tash. Jo. E ke pas ke? Fave Audi, njënën prej dy. Fave në ka pas një Fave Passat. Genci qëfar makine ka në Kosovë? Genci ka pas Mercedesin. Nuk pyt kur që kanë, që shje, qëfar makine ka? Nuk e di ta qare. Mëse ka Opelën? Ja. Jeep, jo. Qëfar makine ka? Nuk e di. Pra fërsisht. Nuk e di. E ka pas Si ta Armenia? Mercedes. Jo, BMW. BMW. Paskaron që Qëfar makine ka Astro? Këta e din. Unë e di zë sysh. A se ke arru makinë ti gjyrë? Gjyrë. Jo. Makine, qëfar makine ka? është Suzuki, Suzuki. Ka materialte. Apo e kallë dhe i atmosferën me i kongë? Pa tjetër. Ina veç me kërcy, shtu. Pasha familinë. Hajde, gati. Hajde! Minat, hajde këtu! Marash, hajde këtu! Astro, hajde këtu! Faleminderit shumë publikit dashur, ju falenderojmë të gjithëve që jeni gjithmonë me neve. Ju duam shumë. Faleminderit sonte boksierit ton shqiptar që jemi krenar për të, Erzen Rustemit. Faleminderit shumë dhe grupin Future Steps. Bravo. Faleminderit shumë edhe Big M Etnon edhe Milotin këtu. I ka 3 emra të që. Faleminderit shumë edhe DJ Astro. Faleminderit shumë edhe Majloqk DJ Jazz, falenderit shumë kameramanet e mi, Frokun, Krye dhe gjithë tjerët. Ju falenderit shumë, ju dua deri javën tjetër.